Betojem, se kur dorës kam e mprek, ashtu si Zotim ka kriju e ashtu dhe jeta kam e majt. Betojem, na virgjinin të me të priachme. Ti që faj kuj? Tu kësa e zatë aminte? Mark. Tu e zio. Ashtë në lume mi bot pun të burrave. Ashtë në lume me prejk pushkën. Qoj! A shë fatë burin atje. Ka kanë gru. Una volta mi hanno detto che siamo più liberi di quanto pensiamo. E liberi di che? Liberi di non essere per forza qualcosa. C'è un candusu, chiodit per ne. Si ashtë sexy. Derin fun, arriti chiodit. C'è un casosu. Kupa me ver, në shtateshte që kupen, kupen vetëm me piju.